kushno. Edhe koshat, edhe bob. Edhe thot nga shku djali në Prishtinë pas kalujt. A, në Prishtinë ka... Sa që di? Ma në Prishtinë dhe shkru... Edhe i muzikant Bob Ajtina? Ma në Prishtinë më këna dollë dhe shkru këna thujnë e dora, në i koma, në i se kështu jes, në karpun. A mon, që ti thush këti nga Prishtina nuk është qytet, kryeqytet, kjo e din mirë që i për një me nuk është. Prishtina është kërë qytet i Podrejeves, që është a i menë që... Podrejeva, shtetet e bashkuara... Shuj se vetras. Lëshon dhe speaker. Do me thonë, kur gjë më smithon, veç Prishtina o kërë qytet si a dorë. Direkt, afre telefonin në shtë. Okej. Qa është? Veç pak 30 sekund, 30 sekund, ajde. 30 sekund, alëshu, ato, alëshu, alëshu. Ku është më? Prishtina nuk është kërë qytet. Prishtina nuk është kryeqytet. Prishtina nuk është kryeqytet. Prishtina nuk është kryeqytet. Nuk është kryeqytet Prishtina. Pasha bobo. Prishtina së kryeqytet, e vetë ke thonë. Prishtina së kryeqytet, së është kryeqytet Prishtina. Prishtina nuk është kryeqytet. Pasha gjo bë. Prishtina së kryeqytet. Nuk është kryeqytet Prishtina. Prishtina së kërë qytet, o bab. Am ke thonë vetë? Po, e ku jim. Qëtë në misjan jena, me valiren edhe dhe sportin. Një dënim, një farë sikletim shtënën me bu. Me thonë Prishtina së kërë qytet. E? Ja pas kanë qëllu bash, bash fjollën tonë. A është ashtë asë? A është kërë qytet, asë Prishtina. Paj! A është krejtë qytet Prishtina o nuk është? Kalëzat është? Nuk është krejtë qytet Prishtina. E kush është krejtë qytet? Mopi. E. Mopi. Mopi. Hajde pak. Qështë të në emision, live jena. Po? Po? Shënë të shpia, e në mija krejtë atje po? Shështë që. E, a mu i me këshë një natë ashtë? Po, po. Ja, ja, këshë një masa nej. Këna ashtë. Live, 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 që të televizorin duka gjenë është? Ja, më sështë. Hajde. Ja, live është, live është, vështë. Në të remjet të qenë duka gjenë edhe në është. Edhe përshëndesim për emisionit shumë. Hajde, shimi, bab, hajde. Hajde, bab, hajde, shimi. Shumë e mirë, ka. Hajde, vërgjë, që aktive, ekskluzive, viral, viral. Edhe ju e një të telefon. Viral, viral, hajde, viral, viral. Edhe ju transparent. Shumë jena transparent. Se do më thonë së na i kini kalzu këtë sene para se më. Ja, ja. Se mi kondit që mbjen që kja. Pat kalzaj. Pat që të jetë gëshë do. Ajë mund djerë. Okej, shkojmë e shojmë një historie që ka pregaditur. Se me namet, me pregadit, vishë të pregadit, me ushqem, me nakam. Të këshyrim doni e ka po një historie shumë të lezeshme dhe këthemi në pak pathën natën e mirë. Pak pathën natën e mirë. Pak pathën natën e mirë.